Ish ministri socialist, Nano ishte mbështetësim kryesor, ja çfarë vlersoi më së shumti tek ish kryeministri. Ish ministri financave Erben Ahmetaj tha se ish kryeministri Fatos Nano ka qenë mbështetësi i tij kryesor dhe publik. Mala i vlerëson tek Nano si kryeministër faktin që u jep të mbështetje të pakushtëzuar ministrave të tij. Duke u ndalur tek gjendja vështirë shëndetësore Nanos, Mala u shpreh: "Është moment emocional. E para, ju urej me zemër shërim të shpejt dhe të plot. Pasi arrita të promovohem në pjesën kombëtare, Nano ka qenë mbështetësim kryesor dhe publik. Nano kishte një diçka jashtë zakonshme që duhet vlerësuar, që t'i jepte mbështetje të pakushtëzuar. Asnjë ministër s'mund të jetë i suksesshëm nëse nuk e mbështet, sinqerisht, kryeministri i tij. Unë atë ngarkesën e jashtëzakonshme të shpërbërjes skemave piramidale, kam pasur mbështetjet plote, para ishte ekonomist, kuptonte çdo gjë shumë mirë, kishte vizion ku do shkonim dhe të delegonte autoritet maksimal. Nano ishte liberal, por kishte një gjë, që s'kishte këtë kujdes apo vetë kontrol për marrëdhëniet me mediat. Her bëj marrëdhënie agresive, her zbutej, vijoj Malaj."